Është e pamundur që duar të ndryshme të palosin fletët e votimit në të njëjtën formë. Është, domethënë, simetrikisht e njëjta palosje. Jemi te grupi numërimi numër 3, KZAZ-ja 40. Urdhëroni se si janë të palosura. Kërkoj të bëhet akt konstatimi. Kjo për shembull nuk është e njëjtë, e kupton? Urdhëroni. Ja fletët, ja. Ky është treni bullgar, o Lertila, ja ky është treni bullgar, se s'ka shkencë treni bullgar, nuk ka vagona që futen në qendër votimi. Ju s'keni asnjë përgjegjësi. Urdhëroni, çfarë ka ndodhur? Këto janë ato qendrat e 7 marsi, ku unë kërcënohesha bashkë me vëzhguesit dhe komisionerët e Partisë Demokratike dhe ja çfarë ka ndodhur. Urdhëroni. Po pra, ke edhe këtë. Ato janë vota të rregullt, ato janë të rregullta. Unë po Të gjitha Shife, tjera. ja e njëjta palosje, ja. Ja, ja, jo, s'është njësoj, urdhëro, ja ku i ke. Të hedhura me dorë. Po shikoni ju që ziheni me mua për vendin? Ja këto filmoni, këto janë shkelje. Shkelje është nëse paloset nga ana e dukshme, jo nga ana e padukshme, Eda. Nuk po them shkelje procedurale unë, nuk po flas për procedurë, për procedurë jeni nana. Urdhëroni, këto janë fletë të hedhura të gjitha. Është e pamundur që të gjitha duart që kanë votuar ti kenë palosur njësoj. Filmimi nuk lejohet në grupet e.